Një shtetasi shqiptari, i cili është dërguar në qendrën e imigracionit në Harmonsworth pranë aeroportit Heathrow javën e kaluar, i është thënë se do të përballet me dëbimin e menjëhershëm nga Mbretëria e Bashkuar. Kjo një ditë pasi Ministria e Brendshme Shqiptare dhe ajo britanike njoftuan planet për të shpejtuar largimin e azil kërkuesve shqiptar të refuzuar. Burri i cili kërkoi azil në Mbretërinë e Bashkuar një dekadë më parë nuk ka precedent penal, nuk është arratisur kurrë dhe thotë se ka respektuar vazhdimisht kërkesat e imigracionit duke raportuar çdo 2 javë në home office. Dy fëmijët e tij kanë lindur në Mbretërinë e Bashkuar dhe kanë leje për të qëndruar. Është sikur kam një gjunë në qafë, sikur po më mbysin, tha ai, duke folur nga qendra për Press Agency The Guardian. Burri i cili po akuzohet për shkelje të rregullave të imigracionit pasi janë shtëruar të drejtat e tij për apelim. Thotë se ka të drejtë për të jetuar aty pasi fëmijët e tij kanë lindur në Mbretërinë e Bashkuar dhe kanë leje për të qëndruar. Ai beson se home office po synon në mënyrë të padrejtë shqiptarët. I gjithë ky vend është plot me shqiptar. Duket sikur po na rrethojnë për të na futur në një fluturim charter nga këtu. Djali me cilin po ndaj qelin dhe pjesa tjetër janë shqiptar. Më shkoi në mendje se kjo është një hakmarrje ndaj nesh. Duket se qeveria po gjen boshllëqe për të na nxjerr jashtë. Të gjithë janë kaq të shqetësuar dhe të friksuar, ne nuk e dimë se çfarë do të ndodhë me ne. Të njëjtën, Ministria e Brendshme njoftoi një marrëveshje me qeverinë shqiptare, e cila synon të largojë azil kërkuesit e refuzuar sa më shpejt jetë mundur, mes një rritje të numrit të mbërritjeve me varka të vogla nga Shqipëria. Shifrat e fundit të publikuara nga zyrtarët tregojnë se 2165 shqiptar mbërritën në Mbretërinë e Madhe me varka të vogla në 6 muajt e parë të vitit 2022. Nga të gjithë ata që hynë në Mbretërinë e Bashkuar përmes kësaj rruge, më shumë se gjysma ishin nga tre kombësi, me shqiptar dhe afgan secili që përbënte 18% të ardhurave. Zyra e Brendshme synon të pengojë ata që kërkojnë të kalojnë kanalin duke lëshuar paralajmërime se ata nuk do të kenë të drejtë të jetojnë ose punojnë në Mbretërinë e Bashkuar dhe mund të përballen me dënime me burg të shtuar për shkeljet e imigracionit. Sipas asaj, Shqipëria është një vend i sigurt dhe i begat dhe shumë shtetas po udhëtojnë nëpër vende të shumta për të bërë udhëtimin në Mbretërinë e Bashkuar përpara se të bëjnë kërkesa të rreme për azil kur të mbërrin. Shifrat e publikuara të njëjtën tregojnë se rreth gjysmës së të gjithë shqiptarëve që kërkojnë azil u jepet statusi i refugjatit. Të dhëna tregojnë po ashtu se 21 persona janë larguar me forcë me arsyetimin se janë të papranueshëm për azil që nga Brexit, pavarësisht se ministrat zgjeruan fushën e këtij rregulli. Sipas planeve të reja, oficerët e policisë shqiptare do të sillen në bregun e Kentit për të vëzhguar ardhjet e emigrantëve dhe për të shkëmbyer informacione me qeverinë britanike. Departamenti nuk ka konfirmuar se kur do të paraqiten propozimet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.